Unë jam Angelita dhe mendoj se garën do ta fitoj Elva. Unë jam Elina dhe mendoj se garën do e fitoj Erisa. Unë jam Erisa dhe këtë garë mendoj se do e fitoj Hugo. Unë jam Sidorela dhe garën mendoj që ta fitoj unë. Unë jam Mateo dhe mendoj që garën s'do fitoj asnjë, por do fitoj Avioli. Unë jam Adela dhe garën mendoj se do ta fitoj unë. Unë jam Gjergji dhe garën do ta fitoj unë. Unë jam Ema dhe e urrej ta pranoj, por mendoj se garën do ta fitoj Endri. Unë jam Endri dhe këtë garë e fitoj vetëm unë. Unë jam Eraldo dhe si një lider që jam do e lej njërin nga këto me fitu. Unë jam menaxher dhe sot do bëhet fare më këtu. 1, 2, 3, specialisti! A jeni gati për të marrë vesh se kush e fitoi? Garën e fitoi Endri! Ja la Eraldo vetë, domethënë.